E ngova Bacën Ramush me një intervistë që kish dhonë dje par dje, çka me thonë për to. Ka njerë po më dhimet o burr. Kush punon me Albin Kurtin, është me Serbijen. Deri dje ka pas bashkëpunëtor të ngusht, krah për krahi nga për mitinge me Fatmir Limën. E tash quhet i thet kush punon me ato është me Rusien e është me Serbijen. Njëjtën punë thet për Albinin. Thet Albini është me Serbijen. A ka harru i ngrati që një 3 vjet a 4 vjet janë konë kështu shok ngusht me Albinin, hangshin e pishin, bashk çdo natë në për demonstrata, e me gazlotsjell se anena knena, atëherë sish, atëherë ish patriot, tash u bon për herë. Vallaj, Baci Rambo, po më dhimesh o burri fort, se nuk po të ka hije bre këto fjallë. S'po dim edhe shka me thonë beso, po na dhimesh se s'po dim çka me thonë, nuk po ta dim ku i ki problemin, ku po të dhem. Kur ti këshyrë knena, i parë sot ato, sa shpia ti kishe, sa banesat, e sa tokën, e sa trullën, e sa sene, edhe në fund të këshyrë, thash, me siguri, thash, i ka një, dy, tri fabrika që prodhon diçka, se gjithat pasuni, me një rrugë deputetit ose të kryeministrit me 2000 euro, ti be o problem i po gjithë ato sene. Po kur këqyra në fund, sen s'du, veç dolën 200 hektar tokë në fund atje të pa mjellta, edhe as qera si që të marrë për tu as kur gjo. E, kurse na dhe neve pak me të respektu sa ma shumë, mos din me qasi deklarata bombastike. Kush janë me Albinën, janë me Serbijen. Gjysa Kosovës po menon ti që na jena me Serbijen, a pse je me Albinin. Unë s'po tham që Albini është perfekt i miri, po veç kur pe krahasoj me juve Albinin, pa po më del që është pejgamber Albini. Ja, vallaj kur pe shoh me juve, ai po më del pejgamber. Nuk e di çka më e thonë juve ma shumë. Inshallah mushi me në herë. Po zhdryp mos rrin bjeshko burri fort, zhdryp poshtë në qytet, kqyr çka po bëhet rrethet. Ke hup kontaktin me popullatën krejt të nejt veç në bjeshka t'jenë mal. Zhdryp poshtë. Tha jo, mërë se çka kum fol dej tash janë konë për zgjedhje. Tash nalo dhe tho jo bre. E këqyri ushtrijen thet ta kum ba one. Lirijen ta kum ba one. Kosovën ta kum ba one. Po qysh bre nuk quaj najherë me thonë, i shkon bre dhe një ushtar dikun që ka luftu edhe aje, për ushtar trima që ka pas kogja shumë, po nuk fol një kur për ta që kanë luftu as. Veç për veti, veç jo keni luftu, veç jo keni shliru, veç jo keni ba krejt të të mirat Kosovës. Mani bre, se nga kash nuk hajmë o burr. Vallaj kash nuk hajmë. Pa jeni ju që ata që 1700 fabrika i keni shit për të neqe, për hekën. Leje që fabrikat i keni shit, po keni shit edhe tokën e fabrika. Ma, bre. 50% asfaltit në Kosovë kanë marrë hise shkit. 50% të parë i kanë marrë shkit.